largimi i këshilltarëve në momentin që ata janë qytetarë të mirë dhe nuk janë militantë të mirë partijak, për mua ishte një, në fakt një këmban alarmi në pjesën e komunikimit politik të Ramës, sepse në fakt unë mendoj që Parti Socialiste sot i bënin derë këshilltarë politik që reagoj në fillim fare në shërbim të qytetarëve dhe pastaj në shërbim të partisë politike që ata janë zgjedhur. Mendoj që ata janë njerëz të nderuar, nuk njoh asnjërin prej tyre personalisht, por mendoj që patjetër janë patjetër heronj në qytetin e Kuksit, sepse përpara partisë vendosin qytetarin. Edhe kjo është një nga gjërat që ne na mungon në Shqipëri dhe që duhet përkrahur në mënyrë të jashtëzakonshme. Kështu që për këtë arsye unë do thoja që përveç mungesës së dialogut të Ramës me bashkinë e Kuksit edhe me qytetarët e Kuksit mbi të gjitha, kjo lëvizja e fundit pasaja për të hequr edhe këshilltarët nga grupi nga të gjitha këto strukturat e Partisë Socialiste nuk është se i bënte një nder komunikimit të kryeministrit. Mendoj që gjithsesi çështja është ende një çështje që ngelet për të negociuar edhe unë pretendoj shumë që kryeministri ta kapi situatën në dorë vërtet ashtu siç duhet, duke marrë në konsiderat absolutisht pjesën e qytetarëve një herë të parë dhe duke marrë në konsiderat për të dytën herë pastaj varfërinë e shqiptarëve në përgjithësi. Çfarë mund të kishe bërë ndryshe? Do ndjekim pas pak deklaratën që ka bërë zoti Basha në mbledhjen e grupit parlamentar, sepse është publikuar gati në faqen e Partisë Demokratike. Çfarë duhet të kishe bërë ndryshe Rama në atë ditë? Përveç këtij fjalimit që ishte me problemet, çfarë duhet bënte? Për mua mendoj që duhet të stoponte dhe nuk duhet të thotë që nuk duhet kishte nuk ka negocim të tarifës. Domethënë kjo një herë për mua është absolutisht gabimi i parë në komunikim. Sepse në momentin që ti ke një grup njerëzish, jo një grup, por një masë të madhe qytetarësh në një qytet i të tërë, që e quajnë të papërballuesh me këtë, përpara se të japësh verdiktin final, duhet ulesh në bisedime. Dhe pastaj mbase vendimi i tij. Sepse kurish vizitime duke thënë që kjo s'ndryshon, po ne flasim. E kupton, domethënë e bën të padobishëm dialogun nëse un hyn në një dialog me vendimin tim përfundimtar. Kështu që për mua ky është problemi i thelbit të komunikimit të kryeministrit në këtë dialog. Nëse ai do shkojë në një dialog me qytetarët, i hapur për të negociuar, edhe i hapur edhe për të diskutuar tarifën, patjetër që ky pasaj do ishte një dialog absolutisht i frytshëm nga i cili përfitojnë gjithë shqiptarët.